Problemi më i madh i Kuksit gjatë këtij sezoni duket se është vazhdimësia. Verlindorët të mërkurën humbën 1-2 kundër Laçit, por në përfundim të ndeshjes bën akuzat të forta për arbitrin. Ata e cilësuan si kamikaz Klajdi Kolën për penaltin e dhënë në favor të Laçit, që rezultoi edhe vendimtare për rezultatin. Kuksi shkoi më tej duke deklaruar se FSHF dhe Liga Profesioniste e kanë zgjedhur qëllimisht për t'i dëmtuar. Gjithsesi, në përfundim të takimit, trajneri i Kuksit Mireli Osa zgjodhi të mos e komentonte këtë episod duke deklaruar: Penaltia është kompetencë njerëzve të cilët drejtojnë neshën, edhe njerëzve të cilët kontrollojnë të drejtues neshës që janë arbitrat. Ndërkohë, në kampin kundërshtar, trajneri i Laçit Shpëtim Durrës shpreh të jetë i lumtur për fitoren që e ngjiti skuadrën e tij në vendin e dytë së bashku me Teutën me një pikë më pak se Vllaznia. Shumë e rëndësishme, sepse ishte ndeshje që luaj jashtë fushës tonë dhe kundërshtari që pavarësisht pozicionit është kundërshtar që ka investuar shumë, ka shumë cilësi. Dhe kjo momentin e kampionatit është i fitore shumë e rëndësishme. Më tej te Laçi presin që pjesa e mbetur e kampionatit të jetë tetë e luftuar. Tani jemi totalisht në valle, Vllaznia, Teuta, ne dhe Partizan. Pra jemi afër, është kampionat, ka pika shumë, kush do menaxhoj më mirë deri në fund, patjetër që do jetë një luftë e ashpër deri në fund. Ishim shumë pikë mbrapa Vllaznisë, tani shikojmë veten një pikë mbrapa, edhe besoj se kampionati është më i hapur se kurrë.